Përshëndetje zonja, shikoni burin tuaj. Tani prap mua, prap burin tuaj, dhe prap mua. Sa keq, ai nuk është unë. Pra mund të ketë të njëjtën aromë si unë nëse përdor Old Spice. Shikoni poshtë, pastaj lart. Ku jeni? Nani e me burrin aromën e të cilit mund të mbante edhe burri juaj. Çfarë keni në dorë? Më shikoni, një guack me dy bileta aty ku ndërroni të shkoni. Shikoni prap. Bileta tani u bën diamant. Gjithçka është e mundur kur burri juaj mban aromën Old Spice. Jam bikal. Përshëndetje zonja, shikoni burrin tuaj. Tani prap mua, prap burrin tuaj, edhe prap mua. Sa keq, ai nuk është unë. Pra mund të ketë të njëjtën aromë si unë nëse përdor Old Spice. Shikoni poshtë, pastaj lart. Ku jeni? Nani e me burrin aromën e të cilit mund të mbante edhe burri juaj. Çfarë keni në dorë? Më shikoni, një guack me dy bileta aty ku ndërroni të shkoni. Shikoni prap. Bileta tani u bën diamant. Gjithçka është e mundur kur burri juaj mban aromën Old Spice. Jam bikal. Përshëndetje zonja, shikoni burrin tuaj. Tani prap mua, prap burrin tuaj, edhe prap mua. Sa keq, ai nuk është unë. Pra mund të ketë të njëjtën aromë si unë nëse përdor Old Spice. Shikoni poshtë, pastaj lart. Ku jeni? Nani e me burrin aromën e të cilit mund të mbante edhe burri juaj. Çfarë keni në dorë? Po shikoni, një guask me dy bileta aty ku ndërroni të shkoni. Shikoni prap. Bileta tani u bën diamant. Gjithçka është e mundur kur burri juaj mban aromën Old Spice. Jam bikal. Lagi mai, se apslo në morana me u iru vrukru në me traksnish. Sna mai në bujnë atë ateli. Par me nokish, e nokishet në orë, në ukuj të ateli bjus, dhe më kësa ukbën. E nokishëm, rëdën e në kërapsh. E u iru vbëdhet në abëmët në mdilis, dhe të në mërë anë iru vbë me inan. E në ju këtë kalja cap, qo me nokish. Se apslo, rëdë rëpë së në ujës mërë anë të një tek dhe të në mërë. Në të shëkun ja, që e kask? A unë par pëdhe, e u të niru vbër, a unë par pinat, e u të niru vbinokish, a i nëse i dhe në shërë. Përshëndetje zonja, shikoni burin tuaj, tani prap mua, prap burin tuaj, edhe prap mua. Sa keq, a i nuk është unë. Pra mund të ketë njëjtën aromë si unë nëse përdor Old Spice. Shikoni poshtë, pastaj lart, ku jeni? Nani e me burin aromën e të cilit mund të mbante edhe burri juaj. Çfarë keni në dorë? Po shikoni, një guask me dy bileta aty ku ndërroni të shkoni. Shikoni prap, bileta tani u bën diamant. Gjithçka është e mundur kur burri juaj mban aromën Old Spice. Jam bikal. Përshëndetje zonja, shikoni burin tuaj. Tani prap mua, prap burin tuaj, edhe prap mua. Sa keq, ai nuk është unë. Pra mund të ketë të njëjtën aromë si unë nëse përdor Old Spice. Shikoni poshtë, pastaj lart. Ku jeni? Nani e me burrin aromën e të cilit mund të mbante edhe burri juaj. Çfarë keni në dorë? Po shikoni, një guask me dy bileta aty ku ndërroni të shkoni. Shikoni prap. Bileta tani u bën diamant. Gjithçka është e mundur kur burri juaj mban aromën Old Spice. Jam bikal. Përshëndetje zonja, shikoni burin tuaj, tani prap mua, prap burin tuaj, edhe prap mua. Sa keq, ai nuk është unë. Pra mund të ketë të njëjtën aromë si unë nëse përdor Old Spice. Shikoni poshtë, pastaj lart. Ku jeni? Nani e me burrin aromën e të cilit mund të mbante edhe burri juaj. Çfarë keni në dorë? Më shikoni, një guack me dy bileta aty ku ndërroni të shkoni. Shikoni prap. Bileta tani u bën diamant. Gjithçka është e mundur kur burri juaj mban aromën Old Spice. Jam bikal. Përshëndetje zonja, shikoni burrin tuaj. Tani prap mua, prap burrin tuaj, edhe prap mua. Sa keq, ai nuk është unë. Pra mund të ketë të njëjtën aromë si unë nëse përdor Old Spice. Shikoni poshtë, pastaj lart. Ku jeni? Nani e me burrin aromën e të cilit mund të mbante edhe burri juaj. Çfarë keni në dorë? Më shikoni, një guask me dy bileta aty ku ndërroni të shkoni. Shikoni prap, bileta tani u bën diamant. Gjithçka është e mundur kur burri juaj mban aromën Old Spice. Jam bikal. Përshëndetje zonja, shikoni burrin tuaj. Tani prap mua, prap burrin tuaj, edhe prap mua. Sa keq, ai nuk është unë. Pra mund të ketë njëtën e rëmë si unë nëse përdor Old Spice. Shikoni poshtë, pastaj lart, ku jeni? Nani e me burrin aromën e të cilit mund të mbante edhe burri juaj. Çfarë keni në dorë? Po shikoni, një guask me dy bileta aty ku ndërroni të shkoni. Shikoni prap, bileta tani u bën diamant. Gjithçka është e mundur kur burri juaj mban aromën Old Spice. Jam bikal.
Përshëndetje Sonja, shikoni punën tuaj, tani prap mua, prap burin tuaj, edhe prap mua. Sakeq, ai nuk është unë, por e mund të ketë të njëjtën aromë si unë ose për ty. Përshëndetje Sonja, shikoni punën tuaj, tani prap mua, prap burin tuaj, edhe prap mua. Sakeq, ai nuk është unë, por e mund të ketë të njëjtën aromë si unë ose për dorë. Oh, Spice. Shikoni poshtë, pastaj lart, ku jeni? Në linje me burin aromën e të cilit mund të mbahet edhe buri juaj. Çfarë keni në dorë? Po shikoni, një guask me dy bileta, dy burë në rrugën të shkoni. Shikoni prap, bileta tani u bën diamant. Gjithçka është e mundur kur buri juaj mban aromën Old Spice. Jam bigat. I'm going to go to the next one.